Pogradeci ka zgjatur sezonin turistik këtë vit pasi ende vijojnë të jenë prezent turistët vendas dhe të huaj, sipas njësive hoteliere. Muaji shtator ka qenë i kënaqshëm, ndërsa kërkesa ka edhe për muajt tetor e nëntor, kryesisht nga grupet huajsh. Gjatë sezonit shtatorit, kryesisht kemi rezervime nga klientë të huaj, turistë të huaj, kurse gjatë fundjavave normalisht kemi pasur dhe klientë vendas. Janë kryesisht nga Irlanda, Italia, Gjermania, Greqia, gjithashtu kemi pasur edhe nga Spanja. Kurse klientët vendas kryesisht nga Tirana, Elbasani, Durrësi, kemi pasur edhe nga Vlora gjithashtu. Kemi rezervime edhe tani për tetorin dhe nëntorin. Neve nuk kemi ndjerë një vështirësi për periudhën e jashtë sezonit. Kemi ndjerë komod nga Gjermania. Është kompani greke, cilët ata i sigurojnë, kanë marrëveshje, ne jemi pjesa akomoduese. Këtë vit, në mos gaboj, grupet e fundit janë në fund të tetorit. Turistët gjerman shprehen të mahnitur me mikpritjen që është bërë në Pogradec, ndërsa tregojnë se e preferuara e tyre është nata tradicionale shqiptare. Është hera ime e parë në Shqipëri. Gjëja që më pëlqen më tepër është vëmendja. Na trajtojnë mirë, mikpritje e jashtëzakonshme. Nata tradicionale shqiptare është shumë e bukur. Kostumet tuaja, këngët, sidomos ushqimi këtu është i mrekullueshëm. Zyrtarisht nga Bashkia Pogradec bëhet me di se numri atyre që janë akomoduar në 6 muajt e parë në qytetin liqenor, jo vetëm që është më i lartë se viti i kaluar, por janë rritur edhe ditët e qëndrimit të tyre. Për sa i përket sezonit turistik veror në qytetin Pogradecit, konkretisht ky sezon ka qenë vërtet i mbar, sepse duke krahasuar statistikat me vitin e kaluar, numri turistëve ka qenë në rritje. Përpas të kontakteve që ne kemi pasur me strukturat akomoduese dhe me operator turistik në Bashkinë Pogradec, na ka rezultuar që ky sezon turistik ka qenë vërtet i mbar. Të bëjmë një krahasim të shifrave me vitin e kaluar, kur në 6 mujorin e sezonit turistik në Bashkinë e Pogradecit kanë qenë rreth 70.000 turistë të akomoduar, këtë vit na rezultoi që kanë qenë 75.000 të akomoduar. Një tjetër fluks turistësh pritet të sjellin festat e nëntorit dhe fundvitit, ndërsa çmimet vijojnë ende të mos rriten në Pogradecin turistik.